Tani, e vërtet, e djali tim që ndronë, sepse atë prokuroria dhe policia e Pogadecit e kanë akuzuar si autor të ngjarjes të ndodhur para 2 muajsh. Lidhëm me këtë ngjarje, unë si baba i tij, di të them që djali tim nuk është një nga autorët e kësaj ngjarjeje. Cili ka qenë roli djalit tuaj atë ditë në atë ngjarje? Roli djalit tim atë ditë në këtë ngjarje ka qenë pasi ka ndalë shëtitje me makinë, këta është konfliktuar me palën tjetër, jo djalit tim, sepse djalit tim ka qenë thjesht shoqërues i tij, dhe kaq ka qenë aty për momentin. Pra, ju thoni që djali juaj nuk është autor në këtë ngjarje dhe po akuzohet pa drejtë si autor, apo jo? Po, dhe kjo është e vërtetë, sepse që ai nuk është autor në kësaj ngjarje, ai koçidovi në atë ngjarje dhe me sa di unë, si pas komunikimit që kam patur kohët e fundit me djalin tim, ai ka ndërhyrë për të shojtur sherrin që kam patur palët midis tyre. Dhe ka bërë dhe ka përndaluar një ngjarje që mund të degradonte edhe më shumë. Çfarë akuzë rëndon sot me djalin tuaj? Sot me djalin tim, akuza e prokurorisë dhe policisë është si autor në këtë ngjarje. Pra, ai akuzohet si autor, ndërkohë që ju thoni se nuk është autor. Po, akuzohet si autor në vrasje të mbetur në tentativë dhe nene të tjera, do të thënë që djali tim këto gjëja sipas dëshmitarit të okular që ka qenë edhe në vendngjarje, djali tim thjesht ka marrë pjesë vetëm për të ndarë sherrin dhe ka ndërhyrë për të shojtur këtë sherr. Dorëzimi i tij në komisariat, si është bërë, kush e ka gjetur, e keni gjetur ju, si keni arritur ta bindni për të dorëzuar? Kote. Pse ka ikur djali juaj? Pse është fshehur? Tani djali tim, si ndodhi ngjarja, nga frikësimi që u bë, edhe nga frika për këtë ngjarje, bile një moment ai është larguar, ka ikur nga shteti atje, dhe pastaj është afruar përsëri atje për të shohë zjarrin, edhe u largua nga frika, sepse ishin çaste të vështira dhe u largua nga frika. Në momentin që e keni dorëzuar djalin tuaj, përse policia më pas raportoi sikur ai ishte arrestuar dhe jo sikur dorëzuar? Tani, kohët e fundit, unë kam komunikuar me djalit, sepse nuk e dinja se qarë bende dhe ku ishte, edhe kam arritu që ta bind, edhe ai vetë ishte në gjesuar, edhe djali vetë ishte në gjesuar, duke pa edhe në media që mediat edhe prokuroria edhe policia kështë ngritur akuza që ky është autor, djali tim u bind dhe së bashku dhe më avokatin prezent, kam bërë dorëzimin e djalit më datë 24.6.2022. Tëre, ju jeni indignuar paka shumë me median ditën e sotme për daljen e lajmit arrestimit të djalit tuaj, që si pas policisë ka qenë deklarat për shtyp. A keni një fakt që argumenton që ju e keni dorëzuar djalin? Bile, jam shumë indignuar sot, pasin të gjitha mediat e shkuara, kam lexuar dhe kam dëgjuar që u kap një nga autorët e ngjarjes. Kur unë djalin tim, pasi u binte dhe vetë, e kam bërë dorëzimin dje rreth orës 10:30, duke njoftuar sallën operative, duke njoftuar të gjithë instancat përkase, dhe kam bërë dorëzimin e djalit në komisariatin e policisë Bogatës. Keni një akt, një dokument po, të tonë dorëzime? Po, kam një dokument që thotë informacioni i policisë, komisariati i policisë Bogatës, që djali ky shtetas është dorëzuar në komisariatin e policisë Bogatës, në prani të avokatit të tij në orën 10:30 dhe të prindit të tij që jam unë. Pra, e fundit, ju jeni duke thënë që djali duhet të gjykohet si njëri i cili ka dhënë ndihmë dhe jo si autori i ngjarjes. Po, djali tim u prandaj e binda dhe ai vetë ishte bindur që të dorëzoshe përpara organeve të prokurorisë, të policisë shtetit për të deklaruar të gjitha deklaratat e tija që ai nuk është autor, por
është thjesht shoqërues i personit në fjalë, sepse djali tim nuk ka lidhje me sherrin e ndodhur ndaj së katërt. Ne me palën tjetër nuk kemi patur asnjë lloj konflikti, as tani dhe as më përpara. A ka ndonjë dëshmitar i cili vërteton që djali juaj nuk ka qenë autor? Po, është dëshmitari okular i ngjarjes që ishte me palën tjetër dhe me sa di unë nga deklarimet që ai ka bërë, djali tim ka ndërhyrë vetëm për të ndarë palët që po zieshin. Bile ka ndërhyrë dhe i ka shtyrë që të dy personat. I ka shtyrë. Keni shpresë se drejtësia do të punojë dhe do të veprojë siç duhet? Tani unë kam besimin e plotë që drejtësia të bëjë të tjerë, prokuroria, policia, dhe jo të thoni që është autor i ngjarjes, ai të marrë përsipër fajet që ai ka bërë dhe të zbatet e vërteta rreth djalit tim. Faleminderit.